Ku bash ndodhe që operatori t'jetë një mik i afërt i kryeministrit, pronar i një restorani, ku krejt kupola e Lëvizjes Vetëvendosje shkon, ushqehet e pret delegacione. Pra, çështja është shumë ma thellë. Nuk janë vetëm këto tri raste, në para pak ditësh dolën në publik disa mesazhe WhatsAppi, ku shihej qartë se si është bërë përzgjedhja e kryeshefit të Iber Lepencit. Ka raste tjera pa fund. Po, në këtë rast, minimumi do të ishte që të kërkohet përgjegjësi politike, jo penale, se unë s'thom mi lidhë në burg, pa vendim gjyqësor. Jo, veç politike ka me metë, se penale nuk ka. Jo, po më befason siguria me cilën po flisni. Me shumë siguri po flas. Po, pikërisht, me shumë siguri. Po më befason. Çështja te KEK-u është shumë ma e thellë se sa thjeshtëzimi deri në banalitet që po mundoheni me ia bo ju. Pastaj janë kontratat një burimore. Janë kontratat një burimore, Glauk. Janë qindra kontrata një burimore që me thjeshtëzu për publikun, një burimore është pa tender, bëhet me negocim. Në mujshe me zbulu naj hajni t'Vetëvendosjes, bravo të qoftë. Jo, kjo është punë e prokurorit. Në mujshe me zbulu që kjo është punë e prokurorit shtetit. S'ka, aj vlorë. Mira, ma, Këto janë televizive, janë politik. A mund garantohet blanko për gjithë Konjufca se nuk këtu një popull është, me gjithë ato. Mos të harrojmë. Kjo është punë e prokurorëve, veç mos ju ndërhyni, mos ju bëni presion. Okej, 2 minutë që zotit Haziri. Mujshin me argumentu, bravo ju qoftë ju bashkë me ta. Urdhëro, zoti Haziri, si do t'i qaseni betejës antikorrupsion? Duke nis prej parimit,